Shërbimet e policisë kufitare të portit të Durrësit me qëllim parandalimi dhe goditjen e krimeve kufitare kanë intensifikuar kontrollet në vazhdim e operacioneve të njëpasnjëshme të finalizuara për parandalimin e futjes së sasive të konsiderueshme të parave të padeklaruara, që dyshohet se janë përfituar nga veprimtaria kriminale. Bazuar në analizën e riskut dhe inteligjencën policore, është finalizuar faza e dytë e operacionit e koduar destinacioni. Gjatë këtij operacioni, shërbimet e policisë kufitare kaluan në vijën e dytë për kontroll më të detajuar një automjet që drejtori nga shtetasi me inicialet AS, në të cilin shërbimet e policisë gjetën 39.310 franga zviceriane dhe 625 euro, të cilat ky person i kalonte pa i deklaruar konform ligjeve. Ndaj drejtuesit të mjeteve nisi procedimi penal, ndërkohë që prokuroria vijon hetimet për dokumentimin e plot ligjor të rastit.